Unë besoj fort se sa më shumë ne të afrohemi, aq më shumë shanse ka për t'i zgjidhur edhe konfliktet. Aq më shumë shanse ka që të bëhet paqja përfundimtare mes Shqipërisë dhe Kosovës. Një temë në cilën unë nuk kam asnjë dakordësi me presidentin serbis, por këtu zgjidhja është shumë e thjeshtë. Ose kjo mos dakordësi kthehet në një konflikt permanent me të gjitha ato boshllëqe që pastaj mbeten në ekonominë tonë, në sigurinë tonë e kështu me radh, ose e kundërta duhet bërë. Afrohemi sa më shumë, që të kuptojmë sa më shumë njëri tjetrin, dhe që në fund vetë njerëzit të jenë të vetëdijshëm se e ardhmja është shumë e rëndësishme se sa e shkuara. Sot jemi këtu pikërisht sepse duam të vazhdojmë të shkojmë drejt ardhmes pa i mbyllur syt ndaj problemeve ende të pazgjidhura, por të bindur se problemet e pazgjidhura mund të zgjidhen vetëm nëse ne afrohemi. Vetëm nëse ne ditë për ditë kuptojmë më mirë se sa të rëndësishëm jemi për njëri tjetrin.